voglyushën Dua Jakupi, e cila do të recitoj për gjyshit tanë të cilët janë dëshmorë. Atëherë, një duar trokitje për Duan. Dua, ti do të recitosh për gjyshin apo jo? Atëherë, i gjithë publiku do të mirëpres me shumë knatësi dhe ti sigurisht që do të jesh një vajzë mbarë dhe një recituese shumë e dashur për gjeneratën të ndër. Atëherë, gati me Duan? Mes ëndrave të poshë, fytyra jote të ndëriste si nurë, me ato duart e tua të orta, që për gëdhelin i në flokun tim. Oh, që njëva më rohtësit e djelit, ti më thoshe, fli, mbese i me fli, se dite mija po vinë për ty. Sa të mbla të fjall, që kur më parë se kisha ndëgjuar, Desha të da kap dorën tënde shpejt e shpejt Dë mos le të ikesh për sëri Të ndjeva Po a qofër të kisha Po ti më ike Po më ike prap Ndeshe të të tregoja se soja më rritur Të të përqafoj e të heq shmal Për ty unë mbesa jote Dhe i kurike Mua më zgjoj të rështime Isha i vogël E nuk dija se që shte ëndra Oh, sa të të doja të të kisha pran Të të përqafoj si kur më par Eduard më mbet në të shtongra Dhe mbeta pa fjall Pse ho gjësh të thash? Ksehu, qikua për rreth, hopa dritaren të të kërkoja. O, në gjuva zëbil bili, këndon të këngë për ty. O, gjësh, ty të njëfë kanë të gjithë, në atë flamur për gjokun tënë, dhe pratë të uaj në dzova në libra. E emrin tënd me sovat e klapidari Në rrug e në shkoll shof emrin tënd Aj shkëm që ende murmuriste Më tregoj trimërin për ty Unë jam me ty kudo E ti nuk je vetëm im Ti je në bashkë të këtaris Gëzo në këtë liri që Gjushëritan, lavdi gjithë dëshmoreve të kombit shqiptarë.